за три, а Common City çka? Desha të bisedoj me ju. Po. Kryeni një herë si doni vizitën të rën, ma ndi kisha pas që përne e tha një, dy, tri fjallë më prezentu. Po, tjetër. Hajtë, unë pjo për cjallë më renda. Paliminerës. Kur ta kryeni, dalmi jashtë edhe mund të pa ta qef të prezentohoni për opinionin publik. Edhe një katalog që ju ndihma me po për çka bëhet fjallë. Mundem e këtu me bisedu, pas taj të kemi kohë ma shumë? Po. Hajë, falëndesëm. Unë jam Irfan Malis Donor Shkodroni, nga Shkodra, ana e babës. Të partë tonë gjithmonë, vetëm Shkodra në rëngërën. Dhe si mas disa vecimere në dokumenta, mi emi jonë i të parëve tonë Donori del që i shpada të cëndjeqë. Dhe një i pari joni në kone Skanderbeut, kur djetë historikisht që ashtëra Lek Zaharia ma Lek Bukacini, për pajtimin e mos vlavrasjes të dy fiseve shqiptare, del një i joni donor pajtimtar në këtë pajtimin. Baba jam fillimisht ka kënë trektarë, ma në gjatë ardhës në fusit të partijisë e mberit, vazhdoj për mundin si infermjerë, njërës a kërë të nësa, dhe në tëtë e pesë në kërë të ikë. Kurse, ma nana, unë jam kalaqë, që dihet në qytetin e Rozhajës, atje i kanë rajtë të tyne, atje i kanë tronë të tyne, atje janë shumica kalaqë, dhe gjyshi ka i dikun ma viti i 1878 edhe në dytë shqitarët prezenit, bashkë me tjatin, Abdullahin, gjyshi Ali, edhe me nanën e vetë dhe me vlanë. Nana e vetë është kakenë, bi e Brazeve, nga Podgorica. Unë kam kry shkollën këtu në shkollën e mesme industriale dhe galetike këtu në Shkodrë. Kam kërku me vazhdu studimet e nalta, por për vetë vizit e kosë nuk vazhdo në drejta, në disa hesë kam kërku. Dhe kështu vazhdova punën në nëmarën elektrike të qytetit të Shkodrës. Kras shkollës, unë kam vazhdua në sportin, fillimisht dikun 13-14 vjeç kam qenë ku kam fillu në sportin e futbolit, me trajner të ndjerin të mrekullueshëm Gjelal Buka, por për arsye sepse unë në atë moshë numri kam si emri ishte 45, nuk ishte kuc në dy qanë për me blej, atë e o detyrova për me nëmën sport sepse po vëriqe. Ma kurt e fushës e futbolit. Dhe u futë në sportin e voleybolit. Ku për 16 vjetë, 17 vjetë, kam vazhdu me lujt me ekipin e Vllaznisë, me ekipet e Tiranës, dhe me ekipin përfasës të Shqipërisë. Kam kry ushtrim në Tiranë dhe erdhë prapë në punë të në Shkodër.
dhe desa kam dalë në pension, kam punu në normalin e drejtje. Për 16-17 vjetë që kam lujtë si voleybolist i ekipit e parë të qytetit të Shkodrës, asë njëherë nuk kam marë kartel kuqe jojo, të verdi jojo, po asë në shërim asë njëherë magjistarin e shqisë. Me gjithë se lash sportin, vetë puna jonë në teren e në mua elektrike, ishte që unë vazhdimisht isha në vizje. Në vitin 2002, ku u hapë kufini, ma Shkodra në Molisjan, Sokobin dhe Nolsin, isha bashkë me djallin e malë për me shku me bicikletë e Nolsin, dhe në pjesin e Konezes, unë në 60 km, 7 km në orë rëmjen, to jetë shumë shpetë, jam shkapet në një aksident, dhe trupi jam vetëm gjak ka kukë dhe flokë, kulloshin gjak si mas atyne që më kanë pa, dhe që më kanë diftu. Dhe 4 spitale në Malin e Zi, 2 spitale në Shqipni, i Shkodrës dhe i Tiranës, ma kjo aksident më thonë me putë kamen e djatë në kordokër. Nuk me gjithë se të më qurë në Risan, ma doktor Miroslav Gjakulla. Ku është Arisan, ku është vërros me të një shërën të putë, ku i ka palatët e veda, ku ka kullët e veda, histori tjetër kjo. Të më qurë me balen në statë operacionit për me putë kamen, nuk prave. Nuk putët kamen, qohet kërdojshme në bënd, qohet gjunin në bënd, qohet kocën në bënd, dhe në spitalin Pushkarak të Tiranës, me vendosën 13 bulljona. Ma gjunin dhe më kërdojshme. Ma 5 cm, dhe më 15 cm, dhe një shrit, hefri, ma gjunin dhe më kërdojshme. Dhe të tanë doktorët më kanë tanë që dhe komisionit doktorash, i do të mjetër që i paralizun për jetë. Për jetë do të jesis me paterica. Shumë shpetë, mështë 10 ditëve të operacionit, unë u qova në kamë dhe fillova vizën në spitale. Në 6 javë, kur erdha me shpi në Shkodër, fillova vizët në përdojmë, fiskulturë, vize të ndryshme sportive, dhima shumë të mdojnë në kamën teme, sa që edhe qashe prej dhimave. Dhe kështu, fillova të marrë vendin për me vizë. Mas një vitit, kur po me kërkoshin konsult doktorët në Tiranë, vazhdimisht, mas dhe mu që gjusë të operacionit kërra parë që kam shku atje, për konsult, mas një vizitunin, më thanëm se ke ardhë. Mi thanë, keni kërku konsult dhe herë, për me po gjendën e kamës në atë periu, kama jene shumë anë e kisha, sa që nuk isha i zotë me hyrë bicikletë, sepse nuk u përthyrët e kama të i danë pedaleve bicikletës. Me gjithate, doktorët përthanën ke një përmërsin jashtë zakonshëm, shta që kishe kemë 15 vjeqë, nuk do të këshin njësu përmërsinit ta. Vazhdo dhe të bishë i herë tjetër, po ti do të metë e gjithmoni paralizum. Atëherë, unë gjithni vazhdojshën vizit, sa herë që shkoshën me vizitu në Svitarën e Vështatë në Tiranë, asë e më thoshën një i paralizum. Mas një vitit, heku hekrat ma kama, tërmër bullonat dhe shirin e hekrit. U qohën ka mas 4 ore, 5 ore dhe të operacionit që të këshim doktorët e pamëntur. Dhe po vazhdo erda në shpi, mas një avet, fidoshe të barë vizje, por unë viz kamë paralizur, viz paralizur, dhe e sa mas sa vitesh, unë paralizur në kamë në dhe të plëtsisht. Este kika të njetër, 5-6 metrë u zëshë. Atje spata lukë tjetër, të me nukë gjithë një me vidi. O vratë me ma, o sa ka të dyshek në ra.
zgjede bërë. Fati jenë të zgjede bërë. Një hapë sot, dy hapë nesër, të hapë mësresër, e shumë në balë, diri sa, kur kam rri një 100 metra në balë, dhe me do në vetë, si mund të nësë një paralizuar bratë. To e marë pamën së kohë. Unë thoshe, jam me njëri bucë. Me zetët e një pojnëra. Këshu, hapë më slapit, metrë më smetrit, mërina, me marë pjesë, me monitorë. Mërina, shkodër lejë, shkodër shmimë, shkodër vëllipojë. Mërina, shkodër bukë, 60 km vrapë, pa onarë. Kras vrapi që përbashe këtë stërvidje, me zisë se kisha dhe një punë shumë të ramë, në tre turne, sportistat, ake e sportist në boqë i punë në tre turnësh, unë është rrë vazhdoqë, sa është ishën kushtët, dhe kushtët shumë të ramë në shpite. Me gjithat e fillohat marë pjesë në kërgore në rëmëtare. Këshu ka marë pjesë në 50 km ultramaratona në Podgoricë, ku kishtë edhe kampiona botet. Marë pjesë në Prishtinë, me 6 kampiona botet. E kuptohet ku jam ato, ku jam unë, me gjithat e aty ishën kërgore dhe me to. Kovita që jam i si doshet, kampionat botet, kampionat Europet, Azijet, Australijet, thoshin e pa mujton, si ka mundësi, dhe i liftoshet plagën e kamës. Por, kras vrapimit dhe punës të turme, unë vazhdova dhe aktivitetet të tjera alpinistike, njëtën e përmale, që ishte një mrekulli për përmirësimin e kamës të eme. Ka marrë pjesë në maratonin e parë, Ulësin Shkodër, të organizumë ma dy vlezën Ulësinak, Guri Muqa dhe Mostar Berkani, dhe kam e rrenari shumë të madhe, si jam i pari dhe i vetë një shqiptarë, që kam kalu një kufi shqiptarë dhe shqiptarë, nërmjet dy shteteve, Malizi dhe Shqipnisë, Me stetet në nërë cëndjetorin e pavarësi e Shqipnisë, nuk ka maj cëndjetor pavarësi e Shqipnina. Nga Sukobina, në municion, për marë për Shkodër, me flamurën e Shqipnisë, flamurën tonë këmëtarë Shqiptarë Kuqezi, me Cileshe, me Bres, matë e sportive, kanë atje në shkërbë i cëndjet. Por, të vazhdoj gjithë një dhe bicikletën, dhe 4-5, edhe 6 herë me javë, bashkë së rritje ma e pakta 20 km vrapë dhe ma pakta 40 km bicikletë në ditë. Dhe kur kaloshën ditë, 1700 km bicikletë, unë vrapë në këtë bashkë, se shumë e lukën, edhe smunja, edhe mosha, edhe puna. Në vitin 2019, me 16 në norë. Ja, ishte feste kështerve në kraj, një krajim shqiptare, si shdijet, por sot është në shtetin e Malit të Zi. Organizoj feste kështerve dhe del në njoftimi, ftesa, nga bashkia apo komuna e Tivolit, për me marë pjesë. Dhe ati shkoj bashkë me të vlezën shqiptarë, që po bashkë një dokumentarë për mu, për gjemën teme, për kalimet e mija, për jetën teme. Dhe shkojmë. Më rrimë në kraj, unë një pjesë lurit biciklet, i pjesë makinë, në kraj më rrimë në biciklet, dhe më rrimë në kamën e parafumit që pak mëte grupi fisnik ma Kosova. Dhe kamë fundit ishte Gjanadoni Vijavija. U fillaj më këtë nuk kamë fundit, unë me njëherë pa kostumi sportiv, laj për qikletën, heku kostumi sportiv, veshë me fustanerë kostumin tonë të jeshtë, dhe konë shumë atë lashtin komtarë tonë, shpilirë o shqiptarë. Edhe me flamurë në shqis, flamurën komtarë shqiptarë,
shkojt në tribunë dhe përshëndes kantarë dhe zjetë popullin që ishte pjesëmarrësave. Për me dashë e forë shumë ma gjatë, ka shumë ma gjatë ma forë, dhe kur ishë më në në to këthy prej krajt, bashkën të vleznit të gazetarë, me makinë, neve në njekë makinë policisë të malit zi, në lona dhe aty më arrestarë. Për arsy të flamurit kontarë që kam valur rrë shumë. Shkojmë në Tivarë, ku denohem 300 euro zgjopë dhe një muri më sëndarë në malin e zinë. Ka shumë shumë e forë, kam shumë e forë, por më është për vetë emisionin për përmendin disa zanë. Atëherë me datin 28 në marë, pra 2019, unë ishte maratona Shkodër, Ulqinë, se unë bo maraton e përviqme, një vitë Ulqinë Shkodër, vitin tjetër Shkodër Ulqinë. Por, ishte edhe rasti tërmeti që era më dursë, dhe për respekt të viktimave, ne organizuam këtë maraton. Autoritetet kufitare të përguanës e malitësi, me gjithë nërhymin e vlezëve të në Maurësini për me kalu dhe me kene dhëmë pjesë marës në këtë darë, nuk lejurin, për asosishtë në legon. Me 27 vetorë të 2019-ës, nëftojmë për me shkru mërësin, sepse ishte një fotografi, ekspozit fotografike në trojtë e malinësi, nga shqiptarë dhe o shqiptarë, fotografie të nërëshme. U isha dhonë pjesë marës me një fotografi që i kishë ndru u lesë dhe një ma pësolla, fotografin të eme një shkama tje me malë, i veshën po me fustanera, po me flamurë, po me ta shqiptarë në shkisë. Dhe dikun nga ora 2 e gjys e datës 27 dhe torë 2019, të dashë me kalu kufinin, aty me arrestojnë autoritetet të malinëzi dhe me qojnë në Podgoricë, në Ulqinë, Tivarë, Podgoricë. Atë natë kam fjetë në policinë e Podgoricës, pa asë një lojë kushtit njerëzorë, ma në mullesës me nërën e vetë 28 vetorin. Dhe atëherë, me 28 vetorë, unë dalë me gjykatën e Podgoricës, dhe më thonë, e kje rast të përstritun rritin e flamurit dhe ne do të dënojmë. Me një kohë që rast të përstritun nuk kishte se si me kene nësot, 16 ka marje, se 7 vetorë nuk dole nga marje zi. Por, ata më përmendën që unë kam kene edhe me 15 vetorë të vitit 2019 dhe triesh, ka një shqiptare, shifos të tonë atje, shas shqiptare, të shkolla Gjeska Stilot i Skanderbot në të jesh, u vendasë në Bust i Skanderbot dhe aty kam marrë pjesë po me kuston kumëtar, me flamur kumëtar shqiptar në shqis. Dhe për të denohen dhe dhe burp dhe tre muaj mas me dore ma marrë i zi. Dutju thërë dhe i diqa tjetër. Me 18 mars 2019, tëftu ma dy vlazën, shqiptarë, ma shkupi, jashkarve, si mëra kjevda, unë si pjestar i vetëm ma Shqipnia, ma pjesë në rrug kalimin me bicikleta, ma shkupi, dhe në që në kajda. Likum të cine sa kilometa këna ba për jau, edhe 160 km në ditë për me shku në përkujtimore, në vitimo që të tomate në stadiume që në kalos me këte rast ku në këte betej, në këte luft 1915-1916 dhe dije që 1912 në Shqipnia ishte pavarë aty në vrajse dhe 5.000 shqiptare
vashë e shuqyshën, vashë e shumirën, po thuj se në pjesën matë madhe të rrugës të majtë flamun e shqiptarë në bëgjimit. Kur unë njësë në bashkupi televizori shtetënore tërsisë në apërsovin, kalimin tonë, esin tonë me bëgjimita për në Qanakala, po ashtu ku këllume në kufinin i Psala, kufinin e Gjesi, Tursi, edhe të Madoli, dhe në apërsovi, në aprili, në apërsili, televizori shtetënore Tursis, ku u dhe lajmi si është sportistat, apo qiklistat, shqiptar, amator, erdhen, u futin tokin të shtetit të Tursis, për që në kërëta. Por, qëllitrisht, kur e hanë 18 mars 2019, shku me komplet grupion, në 7 veci ishe. Ma fjetore ku ishin të fjet për në stadiumin që në Halas, një pritje, një mërkulli që ishë një mërtan populli në rrugë. Ma moshet, ma matë një shet. Dhe policia rrës stadiumit ishte policia duke, gjithë kumë kishte polici. Dhe të ta polisë më thoshin që nuk kanë me të ranë për me hini me flamon në shlinës dhe shalli me simbolet tonë akuntare, s'kanë me të ranë. A dhe është të nëllë. Në pravë dhe fundit, ishi policë që nuk leshe me një stadion. Ishi flamonit, ishi shallin me simbolet shqiptare akuntare, atje të ranë me hini në stadion. Dhe ashtu dhe përme. I qume në fjetore të unë, kamera, e shka thot e policijë që s'te jut. Në stadion, erdi dhe Erdogani, ku dhe me bëjnë e vetë, e tha që jena këtu një në këte luft, kam vrajzë 5.000 arnaut shqiptarë. Kosova është Rusi, Rusia është Kosova. Shqipnia është Tursi, Tursia është Shqipni, por flamurin kuqetësi nuk e lejon në stadion. Mënova që mund kisha në kvadratet e fushës së stadionit në një flamur tonin, po fatkesë është asizion. Etje, etje, kena për të platë një fërë për të zonë. Ju falem nërsë. Jo, unë duhe kam një pyth. Po. Sot jemi në ekspozitë këto të cënën kja arta vizitosh. Po. Dhe qa këta të rjekë? Që të tash të vizitosh që të ekspozitë që është hapër sëtë për San Gjokër. Njëherë ju falem nërës ju shumë e shumë si gazetar, si profesor, si profesionist, si shokë në Facebook si jena bashkë, pa të shkrimit e juja të jarëzakoshën, mrekulloshme, për zbulimin e historisë të vërtet të shqiptarëve të San Gjokët. Dhe me një herë, me një knatësi shumë të madhe për këtë ekspozicje e mundë dhe veshmanë që është hapë, unë erdha sot këtu për me pak këtë mërkulli që keni bëjë. Për tamë këto shqiptarë të unë, si pjesë e San Gjokut, janë edhe ndajet e minë, kalaqë, të tamë kalaqë, kalaqë, kalaqë. E këtë të pushë lënë po atër hektu, asje bëjta, Draga, në përmë kujtojt e një të shqipë, dhe të tjerë shqiptarë, apo këto veshë të tjerë zakonshme, këto fëmijë të mrekullueshëm në përshkollat shqipe atje në Sanxhakë. Ku janë sot? Ku janë filizat e këtyne gjyshave, këtyne babalarve? Ku janë të shqiptarët e tyne? Shumë pak shojmë atë në televizor. Unë ka taku edhe në Kosovë, me nejtë, me forë, me bisedu, me pjestarë të ardhën ma San Gjokut, me burra, me gratë, këto folë shqipë me ta një mrekullije. Qëllim për atër hekë të historie jo në jashtë zakonshme, ku këto fotografijat, njëna ma bukër se tjetëra, flasin bëjë fotografijat, flasin që nuk flasin, tanë e i flasin, tanë e i bisendojnë, ato që di mi lezu, ato që e kanë me shpirë për me nash mi lezu e me folë për këto. Prekullina.
A keni qenë në Rozhoj? A shkoni? A i ki dojtë atje, po? Po. Ki kontakt me ta? Dojtë mi ta njën atje, dhe kuptohet dhe tapu në programet të tjera, në përsiklitet të tjera. Në herë parë, si shkohu në atje, dhe sepse edhe nëmë, diku në rrët vitit 80, kur paci po hapin kufit, mande në manet. I shonë, unë nuk e vjetë dhe tjetëri, po shifin që kufit dhe të hapin, a manet të najnë, me shku kuda herë, me po hapin vendit, ma në karë, balla. Dhe marrë vesh që një garë vrapit nga Rozhaja, dherë në Hajla, dikun 20 km, po organizote në qytetin e Rozhajës. Për Halil Nurkovic, apo Halil Nurkovic, bashkë me shoferit që nuk janë zjetë, janë të zhdukën të luftës e bakë mamës. Dhe shkove marrë pjesë atje. Rasisht, taku me disa kalat shumë, pa i tham dajet e minë, që dajet jonë, dhe të folë, të besedur me ta, pa që të drisht asnjë një shqipë. Me gjese, ka prej tyne që di me folë shqipë, pëse nuk flasë një shqipë? Sot pëmësorë të në gjumë të botës, jo më mëse folë gjumë të parë të tyne. Sot është interneti, janë librat, është televizori, është Facebooku, janë të tëna. Kena kontakte me dajat, kanarë dhe këtu në Shkodër, dhe sidamos, me thonë, dajat e mi këtu në Shkodër, kanë kontakte ma shumë me dajat, me qatë me ty në fatin e Rozhaj, apo ku da janë. Përëndirës shumë, do shta ishte kjo pak emocionale, i ti ngritë ato emocione se dashuria dojat është e veçantë, por me gjatë e manetin e nanës, ti e ke kryu dhe vazhdo të krysh. Vizitoj, në qërë se i vizitan ata dhe vizitoj një uve. Unë e kom të gjuhë sot në Sova, djenë të krypë. Sova se në Shkodër, në një vend të shumë ofër, ka pas edhe darsma që i kanë bërë Rozhajasit në këtë, në një hotel shumë të ekskluziv të në rëtim në Shkodër, si më befasu.